nga një i ftuar kalojmë tek tjetri dhe tham pra se do të flasim tani me një student shqiptar i cili bëri një arritje shumë të madhe. U shpall studenti Pejan, më i mirë. Pejan prej Peje. Pejani me mbiemrin Hoxha, Getuar Hoxha, u shpall më i miri në top 100-shën e studentëve. E ka mundë amerikanët, australianët, kinezët, shumë ja keni bërë këtyre të fundit. Japanët. Nuk di pse, çfarë ka mundë me kinezët. Okej, okay, me ne është Getuar Hoxha. Mirë se qeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit ty që në bërë krenuar, natyresht. Se të kanë shkruar në email si ishte hapi i parë që ti shkove. A konkurove, a aplikove, si ndodhi tërë kjo histori? Si të gjetën ty apo si gjetë ti? Dhe si reagove kur e kuptove që u shpallë më i miri? A e prekshe vetën kështu me thonë, ajo mona që shush puna? Ajo mona i vërteti. Atëre, programi masterit klinik është një program një vjeqari që i zhvillohet në disa vende në botë, në Evropë, në Amerikë, në Australi, Ali dhe në Kin. Këtu pas regjistrimit në masterin klinik gjatë tër vitit duhet të udhëtosh disa herë në këto qendra botërore. Kam zgjedhur me përfundu masterin në Amerikë, në vendin ku është themelu kjo institut para 20 viteve. Gjatë këtij viti duhet të dërgosh raste klinike nga klinika jote kudo që ushtron veterinarin e stomatologut, e që raste duhet të jenë të dokumentuara pra të gjitha me foto, video. Raste duhet të jenë pra në implantologji dhe në ciklin e regjenerimit kockor. Si dhe ke provimet të cilat duhet t'i nënshtrohesh gjatë gjithë vitit për me të pasë në çfarë stadije dhe si e duke evoluar me procedurat kirurgjike. Këto raste që i mblodhe ti nga i morë, dhe të hulumtimet të cilat i dërgove atje? Këto rastet klinike janë të gjitha të punuara në klinikën tonë në Prishtinë dhe në Pej. Une procedurat e regjenerimit kockor ka tash 3 vite pra që i praktikojnë, ndërka që minë kanë të regjim erën pothuajse që 5 vite, dhe kështu ndodhi. Dhe? A e prite që të dalësh më i mirë? Realisht, nuk të fitosh në një konkurencë ka të fort, për një mendë është ta duhet pak kohë dhe isa e procesën se qëpar ka ndodhë, sepse jenë konkurencë me persona që jam duke i vogë të procedura ndoshta më shumë se 20 vite për para teje. Këtu dhe deshta të ndalim, po, sepse ne kemi eksperiencë jo shumë të gjatë në fushën e implantologjisë dhe strukturës kockore të dhëmbëve. Ne si Kosovë po mendoj. Implantet nuk është se nuk vendosen edhe shumë edhe në vendin tonë, mirë po edhe në vendet e Ballkanit, mirë po çka është re është procedurat e regjenerimit kockor. Dhe ndoshta interes i veçantë që më ka shtyë me ndjek këtë fushë se me të vërtet ka njëherë ka pacienta që kanë një vullnet shumë të mirë për me dasht me i vendosin implantet, mirë po struktura kockore tyre nuk ja lejon vendosin e implanteve dhe pse jo, pse mos të japim edhe aty në atë mundësi duke u krijuar sport i një shtrat të mirëfill kockor e pastaj edhe vendosin e implanteve, qofta ato në nofullën e sipërme ose edhe në nofullën e poshtme. E nga i moment ty të bën ftesë për me nejt atje në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por ti thej jo, unë kthehem në Pej edhe në Prishtinë. E vërtet? Pas përfundimit të masterit... Nuk pëm duke që e ka shumë sigur këtë qëndrimin këtu. Me fiksytja. Jo, sfari dhe t'jem këtu, të vazhdoj të ushtroj profesionin në dy klinikat në Pej edhe në Prishtinë, mirë po po, është e vërtet se pas përfundimit të masterit më është japur një mundësi për të bërë mentor i institutit, i Global Institute for Dental Education në ciklin e masterit në Evropë dhe besoj se do të filloj që nga fundi i këtij viti, së pari në vendet e Evropës si Itali, Austri, Holand, e pastaj ka marrë edhe një ftesë speciale për të qenë mysafir vitin e ardhshëm në Los Angeles në Kaliforni, ku mbahet edhe simpoziumi global për implantologji dhe regjenerim kockor nga Guide Institute. Edhe aty kanë mi kërku eksperiencat tuaja dhe s'kan me të lanë me u këthy ma këndej.
Mo kanë me thonë re këtu. Jo, më se na duesh edhe këtu. Na tregon nga kjo përvojë, nga kjo experience. Ka pasur shumë edhe komente nga specialistët atje, pikërisht ku mori çmimin, nga specialistë shumë të njohur të kësaj fushe, ka pasur komente shumë pozitive, duke thënë shikoj një djalë nga një vend i vogël siç është Kosova, vjen edhe fiton këtu çmimin e parë. Me një arritje personi që po e shihni në Sfond, po kamera çmimin është themelusi i Institutit GAI. Është doktor Sasha Jovanovic, njëherë është edhe domethënë pioner i këtyre procedurave, pra ka filluar së pari para 30 vjetësh. Na tregon ky është nga Kroacia apo është nga Ballkani këtu diku? Mbas po, emrit. Nga Ballkani është. Nga Ballkani mirë po jeton dhe vepron në Amerikë tash 30 vite. Ky ka filluar së pari pra iniciaj këto procedura të regjenerimit kockor dhe po, më erë shumë mirë kërë përmendë dhe Kosova dhe pse jo, le të përmendemi edhe për çështjet e tilla në arenën ndërkombëtare. Po, si arritje këtë përvojë, na trego, kujt i falenderosh, kë e kishe mësusin kryesor në këtë fushë? Unë së pari kam nisë punën në PEI para 7 viteve në klinikën e doktor Besart Kondirullit, aty së pari kam nisur punën sistematolog para 7 viteve. Mirë po, ky master nuk ka qenë i vetmi trajnimi yni që e kemi bo, sepse për ndryshe kemi qenë edhe para gati 3 vite po bëhen, kur jemi trajnuar për mikrokirurgji në Universitetin e Pennsylvania, prapë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe besojt mos jetë edhe e fundit ky master ose ky trajnim, për shkak se në vitin tjetër, në fillim të vitit, do të jem mysafir në Indiana University, prapë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku do të mësojmë më shumë ose do të trajnojmë më shumë për procedurat e rehabilitimit të pacientëve që nuk kanë asnjë dëmë, të cilët procedurat do të realizohen anestezian të përgjithshëm dhe në mënyrë komplet digitale. Është diçka e re për mua personalisht, mirë po besoj që do të shërbej edhe të pacientët mi dhe në të mirën e vendit tonë. Më thuaj një dekorat, çfarë more, një mirënjohje, ky çmim apo është dhe ka vlerë monetare? Këtu unë dua të dal pak. Jo, vlerë monetare, do më thonë, ky çmim nuk ka, mirë po, beso se është më shumë, për mua personalisht është më shumë se sa vlerë monetare. Do të hap rrugë të reja, natyrisht. Se besoj që për familjen është dhe kjo më shumë, edhe kjo është. Ky master, normalisht se ky master kërkon shumë përkushtim, kërkon shumë durim, kërkon mbështetje nga familja, nga stafi ku punon, për shkak se nuk do të jesh gjatë vitit për një periudhë gjatë kohore këtu, besa të ngarkon shumë edhe në aspektin financiar, qofta e me programin, qofta e me udhëtimet, mirë po të shohim si do të na kthehet në të ardhmen. Një gjë e mirë që është duke ndodhur për momentin dhe më duhet ta potencoj është se jam në bisedime sipër me institutin dhe besojmë se do ta sigurojmë një grant për qendrën klinike stomatologjike universitare të Kosovës në mënyrë që t'u japim mundësia edhe disa prej stafit akademik dhe gjithashtu disa specializantëve të tjerë të kenë qasje në video platforma që ofrohen ekskluzivisht nga Guide dhe në platforma të cilat normalisht duhet të paguhen për t'i pasur. Mirë po, besoj se mund të siguroj diçka të shohim deri në. Kjo është shumë e rëndësishme. Edhe diçka tjetër më të pyet. Në këtë fushë, duke ditur pra se si vend si Kosovë jemi pak më pas në fushën edhe të implantologjisë, por edhe këtë të strukturave kockore. Çfarë po përdoret tash në botë, do të thotë që edhe ne ku jemi afër këtyre trendeve për këtë fushë, sepse në aspektin e estetikës jemi bukur lart, madje shohim që pacientë nga vende të ndryshme të botës zgjedhin Kosovën për diçka të tillë. Sa i përket aspektit të materialeve, nuk është se jemi kesh dhe e thëmë me plët besim, sepse jo vetëm unë, mirë po dhe shumica e komunitetit të stomatologëve në Kosovë përdorin jashtëzakonisht materiale dhe mira. Çka duhet të themi, të mësojmë më shumë, është të punojmë në protokollet të cilat janë të studiuara tash e shumë vite. E normalisht që në një vend ku nuk janë punuar shumë gatë këto procedura, normalisht që do të na mungojnë disa prej neve dhe ato protokolle. Për shkak se procedurat e regjenerimit kockor kërkojnë një protokoll strikt të cilit nuk duhet ti shmangesh. Një kuptim shumë të mirë nga vetë pacienti, për shkak se janë procedura që bartin edhe rreziqet të dështimit, prandaj të gjitha duhet i kemi të qarta dhe të mirë kuptuara si nga ne si profesionistë, ashtu edhe nga pacientët, në mënyrë që të mos kemi keq kuptime në të ardhmen. Dhe që suksesi të vazhdojë. Nuk mendoj se jemi keq, thjesht na duhet një
një mori informatave tjera në mënyrë që ti praktikojmë më shpesh këto protokolle strikte që janë ekskluzivisht për këto procedura. Një djalë si ti, vogël, ka qenë kjo dëshira për të bërë stomatolog? E jote, shtytje e prindërve, na tregoj pak. Jo, përkundrazi, nuk kam pas asnjëherë presion nga prindërit dhe po e cek i tash që jam stomatologu i vetëm në familje, nuk kam pas domethënë as babën as nanën stomatolog më herët. Ka qenë një dëshirë imja e kam moçme qysh në shkollë të mesme kam ditë sakt se ku du me u drejtu. Normalisht rrugtimi nuk ka qenë shumë i lehtë sikur sa të gjithë studentat, mirë po ja vlen dhe për mua ka shërbyer shumë mirë gjithë ky investim që kam bërë deri tash në universitet. Dhe në shkollim në përgjithësi. Ne e dim që këtu s'do të ndaleni, këto janë vetëm fillimet e karrierës suaj, kështu që sukseset po e dim se nuk do të mungojnë, të presim me të tjera. Do t'ju busqeshin gjithmonë me qelditët edhe me dhëmbët, sukseset. Po, duhet gjithmonë të busqeshin. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit shumë për hapësirën dhe u takofshim hera dhe tjera për basen dhe një sukses tjetër. Pa tjetër që po, ne s'po e dyshojmë, s'po e vëmë në diskutim as në dilemë këta. Të përshëndesim, suksese.